Situata në aeroportin e Rinasit ka qenë kaotike dhe mjaft e tensionuar gjatë gjithë ditës së sotme. Të gjithë janë mbledhur këtu dhe po presin që të nisen, por nga kompania deri tani nuk ju është dhënë asnjë përgjigje dhe qytetarët presin rrugëzgjidhje. Ka dhe nga ata të cilët kanë fjetur dhe këtu në aeroport, por akoma nuk kanë marrë një përgjigje definitive se si do zgjidhet halli i tyre. Kërkoj që përfaqësuesi i shtetit, Ministria e Transporteve, një ministri i drejtimit të këtij shteti, të vijë këtu, të organizojë punën, të vënë para përgjegjësisë kush është fajtori dhe ne të shkojmë në destinacion. Nga ora 4 e mëngjesit, sot nga ora 4 e mëngjesit deri tani që është ora 09:10 minuta, po presim me Belerin. Dhe thonë nga dëgjimet e tjerëve thonë që Beleri ka faleminduar. Që në 4 të mëngjesit e nuk pranoi njëri, jo përgjigje, më duam zgjidhje më zotri. Duam zgjidhje, s'ka përgjigje, s'ka më, çfarë përgjigje doni? Mos zgjidhni, na zgjidhni problemin, ç'është kjo? Unë e kam pasur biletën ditën në orën 12:30, mash të drekës. Ma shtyn për arsye të kohës than. Pastaj ma çun biletën sot në orën 7 të mëngjesit. I bjen se unë kam ndërtuar gjithë natën këtu, sepse s'ka mundësi që të ikë atje ku banoj unë, edhe çfarë bëjmë tani? Qindra pasagjerë që duhet të fluturonin për në destinacione të ndryshme me avionet e kompanisë Belair, u është dashur të kalojnë natën në ambientet e terminalit të aeroportit të Rinasit. Ata përballeshin her pas here me njoftime të ndryshme për fluturime të anuluara, gjë të cilën e paralajmëroi mbrëmjen e së dielës edhe kompania Belair, ku theksonte se ndërprerja e aktivitetit të saj vjen për shkak të krizës ekonomike. Për këtë arsye, qytetarët e irrituar kanë tentuar të bllokojnë check-in-in e aeroportit, madje edhe rrugët hyrëse. Shikojni juve si do bëjmë këtë punë. Ne nuk dim kur do nisemi, ne nuk dim me kë do nisemi. Puna andej ata që janë në punë u doq. Nuk e dim çfarë do bëhet. Janë mbi 20 fluturime të anuluara për ditën e sotme, si fluturimet për në Malpensa, Ancona, Rom, Trieste, por edhe linjat të tjera fluturimi me Greqinë, të cilat u pezulluan pa afat.